Çdo të shtunë, nga ora 19:00, PIS TV prezanton emisionin më të ri, Komenti i Haditheve Kutsi. Në këtë emision do të trajtohen hadithe të shumta nga hoxhallar të mbar trevave shqiptare. Çdo hadith i trajtuar do t'ju pasurojë me dituri të mirëfillt rreth fesë islame. Andaj, juftojmë të ndiqni këtë emision, çdo të shtunë nga orë 19:00, në PIS TV.